Përësim të ministrit, kryetarit bashkis, jemi duke vizitu familjet që kanë të moshuar vetëm në përshpia. Si është një një e parë të rastare që me kemi si e për juve, do të mundohemi që t'ju ndihmojmë edhe në vazhdim. Porosia jonë e mjekësisë e gjithë dhe që ju të qëndroni sa më shumë. Në shtëpi, ajo është një rama e sigurt që mos po të më ngatë virusin. Inshallah ju se largon zoti, ato largojnë edhe zë. Po më së sot se ne falim shumë të shpresoj. Zoti ju falim ne. Si jeni? Mirë. Si keni qenë shnat? Mirë, po ju vjen jeni? Mirë, mirë. Ne jemi në drejtoria shërbimit social Bashkisë Lezhë. Kemi ardhur për t'ju pa, për të interesuar për juve. Është për porosia e kryeministrit, porosia e kryetarit Bashkisë Lezhë, që dim t'ju shohim, t'ju vizitojmë, që si edhe diçka të vogël, ju do të vazhdojmë të jemi prapë në fokusin e Bashkisë Lezhë. Porosia e gjithëve është që të qëndron në shtëpi. Në mundësit tona do të vazhdojmë të jemi prapë. Unë nuk dhe, po tha kryeministri, unë në shpejrej. Qofë shëtë mje, prapë. Unë shpejrej, u falim i njerë shumë, u falim i njerë shumë. Faleminderit. Më thanë, kemi menduar edhe për ty me që ke edhe dy fëmijët e djalit. Shumë faleminderit, zoti. Edhe me situatën e re që është kriju, bëni shumë kujdes, mos rri me shumë njerëz. Jo, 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 s'kam dalë. Mos rri me njerëz. Me çdo ligoca që derën. Po, moj dhe fëmijët afër. Animat. Faleminderit, o zot. Ja, se keni ardhë, mu pa, me na pa, se të na t'i pleqina. A je mirë me shnetë? Që, kjo, anë unë, jetem të më qadrë. Pra, me edhe me situatën e re që është kryu, do bëni shumë kujdes se ju jeni të moshu, se keni ma takatin si që kena në trip, me bo shumë kujdes, mos me takatë njerë. Ne, nuk me zhjë, ma i shala uru zotë ju. I shala në rrë gjithë, bërë. I shala zotë ju rujtë ju, se ju i zotë. Zotë i në ju. Tu jam nona, hala, kemi të kreti. Jo, jo, i qo, jo, ku da kena rist? Ja për zotin, kam një vajtë të mos. Ja për zotin. Mos dil, mos tako njerë. Ma e shne edhe. Ujtë zotin. Në rëpavshë. Në si jeni, si kaloni, ri në distancë për me rakë. Ruajen që gvete në këtë periudë, me këja në shpisa dhe të... Në burin. Në burin, dhe po mirë. Vetëm shumë kujdes në këtë periudhë, mos takoni njëri, lani duart shumë shpesh. Sa të mundi me shumë kujdes, mos takoni njëri. Mundoni mos keni kontakt me njerëz. Faleminderit. Sa të mundi. Edhe ne bashkë me pushtetin vendor do mundohemi të ndihmojmë maksimalisht. Ju faleminderit. Duhet të mos dilni nga pronesa të respektoni rregullat. Ju mendoni për neve. Do bëjmë shmos sa shik të situata kalim të gjithë bashkë, vetëm ju duhet kujdeseni për veten dhe për vete duhet kujdesim në natë parë, një për vete se si ju për ne po menoni. Për vete patjetër, por evitoni kontaktet me njerëzit sa më shumë. Ja, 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 ja. Ti e mos u mërzi. Da, mos i e ke. E ka së mure, do përë. Me avash, mos qajtë, nuk tha asë djallë. Që i kjerë? Sigur di soli djallë ju, të me mu. Mi? Ha. Të tërve, rajën qkimi, falimin dhe. Na dhe një, rajën dhe një. Në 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 në
Me këndime që ka sëmë të shkia tjeron dhe kretari, por kena dhe një porosit dhe qamë të kretari, që nuk do të vizë në asë një mënyrë nga shkia. Deri në urët të ty. Për qëfar do dhe nevoj që do keni, do të telefonon e neve, do jasjedin me këtu, edhe pensionet, dhe gjithë jasjedin me. Do t'jetë një kujdes jo vetëm për ju, do t'jetë një kujdes nga bashkia për gjitha dhe persona që ne kemi identifikuar që janë të vetëm të momente. Pra do t'jetë për gjithë i njëti kujdes, të përpiqemi për gjithë që t'kapim kontributin të gjendemi pranë të raste. Këtë kena prodë në ima, prej bashkis, përsi, me pa sa më kujdes. Tas te kina pru dona ima. Ajt pali me lasë për jush. Ta marrë rrëth me pas kujdes, me dojtë sa më pak, me se e kje e burin sëtë pak të në dhejtë e dhejrë. Po me të marrë në ardhik në më. Qa kina me bojnë, shalla ka lesa po shpec. Zotë jo. Asë nëse dim për punë. Ajt me kutin ma në Ja po dhe ushime, ne? Falem ne shumë. Sa me të një mu për zë zonë, si pjesë me voj. Më ne se që me një zonë, si një zonë e marrë dhe ushime. Kur nësë kërë... Ushime të kina pru, ma voj me pëvim prap. Kina pru dhe ushime, për me të një mu, sa dhe pak në të bështira, mu në rëmës dhe djasht, dhe i gati vetet. Pashe, pashe dhe borë... Përsa të kjesh në voj, ne kina marrë prap, dhe të në vazhdim, me të bërë, me të nëjë. Mos më dohet his. Përsa të duhet mirë e nëmërë cilinës të tjetë, është nëmërë i zjatë fikses, na kontaktojë një bashkisa dhe vjeti kush e skaftit edhe një mërë përsa të kjesht nevoj. Falim nërës! Ko është nëmë his? Kjo zërës të zotit nërës! Kullë në gjithë? Si të shikonë e mi franteje, për gjdo gjë, për i lasin që ofte dhe për njima ushimore, ne do jemi shku. Do kesh nevoj, do nga njoftosh, ti nuk do desh absolutisht nga shpia, ne në pun ti në shpika që. Sot kemi thjellë diçka simbolike, ushtim, jo në shpital, do komunikojmë neve, do marim numurin e flamurit, numurin e flamurit, edhe për çdo rast do na telefonoj flamurit. Ti do rish në shpi, nuk do dalësh. Ti do rish në shpi, nuk do dalësh për rast edhe një gjë. Për rast edhe një gjë ka to, mëri. Kemi arë për ti dhënë të ndinë, qoft me medikamente me ilaçe, qoft ndim e shimore. Shaqe ti absolutisht për atë moment do dalësh nga shtëpia. Për çdo gjë, ne do kemi kontakt me tyja. Çfarë do që të duhet, do ta telefonosh ne, do lëm një numër telefoni. Edhe çdo gjë ne do jemi pranë teje. Ti vetëm do rish në shtëpi, ne në punë, ti në shtëpi. Në rregull. Do të vim ne për çdo ditë, na keni në pranë. Numrin e telefonit e morëm si bashki. Po, do vim për ditë na keni. Sot kemi si një pak të vogël. Edhe ne jemi pa njerëz. Sot sollëm diçka ushqimore, ne sot kemi diçka që të Poli sot ne kemi ardhur nga bashkia për të dhënë diçka, një ndihmë të vogël, një ndihmë të vogël. Për çdo problem që do kesh, qoftë për ilaçe, qoftë ndihmë ushqimore, do na kontaktosh, ne nuk do dash absolutisht fare nga shtëpia. Do kur një urta. Do t'i gjejmë neve. Do ditë jemi këtu për tyja.
Dat për ilaçin, dat për çfarë të duash ti, çfarë të kenë nevojë. Çdo lloj ndihme që të kesh, nevojë që të kesh. Jemi në ndihmës të familjeve në nevojë. Do ju sjellim ushqime, ilaçe, përse të keni nevojë gjatë gjithë kësaj periudhe që është ky gripi nëpërkem. Nuk duhet të lëvizni, duhet të rini në shtëpi, do të përgjigjet bashkia për çdo problem tuaj. Faleminderit. Për këtë kam nevojë bashkia kam të kecë një fasto. Ah. I faleminderit shumë bashkisë, se kam ndërtuar për pensionistët. Shumë i faleminderit. Faleminderit për çfarë do të gjej që kemi do na fotografi. Faleminderit shumë i faleminderit. Jo, po të spas. Ja kam shkëpacion disa ushqime për familjet në nevojë. Faleminderit. Keni nevojë për ilaçe për momentin keni ilaçe? Atë e për çdo gjë do të kontaktoni mua. Ju kam lënë numrin e telefonit.